Mirëse vini në Shqipëria Live, miq. Ju përshëndesim të gjithëve. Mirëse vini dhe në fakt ashtu siç takohemi çdo ditë edhe në këtë të premte do të kemi mundësi që të flasim për tema që e ngacmojnë, ngacmojnë publikun, ju që na ndiqni, por edhe rrjetin gjithashtu. Në pjesën e parë të programit do të ndalemi tek një lajm i trisht për të gjithë artistët. Në fakt është ndarë nga jeta Ylber Aliu, babai i tre fëmijëve, këngëtar i njohur i Maqedonisë së Veriut. Do të kemi mundësi që të flasim me të afërmit, me miqtë për të kuptuar pak të gjithë situatën. I shprejmë ngushëllime familjarve. Në pjesën e dytë programit do të ndalemi tek profesionet, profesionet më të paguara në Shqipëri. E them këtë sepse jemi në periudhën e mbylljes së maturës shtetërore. Janë dhënë provimet, është një sfidë e madhe. Patjetër, edhe është një dilemë e madhe për shumë të rinj. Nuk dinë se ku të drejtohen, cilat deg janë ato që duhet të ndjekin, ato që duan apo ato që janë më fitimprurse, apo që kërkohen nga tregu. Dhe kemi ne politikat mirëfillta që i orienton këta të rinj? Megjithatë, ka disa profesione që janë shumë të paguara, disa prej tyre mund të shkojnë edhe me mijëra euro në muaj. Megjithatë, do ta flasim me ekspertët, po edhe me vetë maturantët në pjesën e dytë. Në pjesën e tre do të ndalemi pak tek një qytetar i Gjakovës, i cili duket se ka një lidhje të fortë me Shqiponjën, ka tashmë 5 muaj apo 6 muaj që e mban në shtëpi. Në vend të qenit ne mbajmë nga 100 ose më sa i mban një shqiponjë në shtëpi, duket kështu e çuditshme. Në fakt do ta pyesim se si adel, si ushqen, si kujdeset për të. Jam kurioze, ka tamam si kafshë shtëpiake, domethënë fle me të. mbetet për ta folur vetëm me personin në fjalë. Ndërkohë në pjesën e katërt do të ndalemi tek një qytetare e huaj, një ruse e cila ka mbritur në Shqipëri, ajo ka vendosur që të jetojë këtu, është dashuruar, por ndërkohë nga ana ka braktisur Kanadan. Ka braktisur Kanadan. Sepse atje e njohu dashurinë vet që qelloi të ishte një djalë shqiptar. Do flasim me të dhe të na tregoj pak si duket Shqipëria, se ne kemi folur her pas here me të huaj që jetojnë tashmë prej vitesh. Por kemi folur në fakt edhe me shqiptarë të cilët duan të largohen. Flasim një herë me këta të huaj që duan të qëndrojnë në Shqipëri. Gjithsesi mbetemi në diskutimin e parë, në pjesën e parë të programit. Mbetemi tek pjesa e parë. Në fakt një tragjedi, një tragjedi për familjen Aliu, vdes në moshën 33 vjeçare, një vdekje kaq e parakoshme dhe tragjike e këngëtarit shqiptar Ylber Aliu. Babai i tre fëmijëve është ndarë nga jeta pasi vuante prej kohësh nga një problem me veshkën. Në fakt edhe nëna e tij i dhuroi veshkën për t'i shpëtuar jetën të birit, por që prej muajit prill të vitit kaluar ai trajtohej në spital pasi për fat keq edhe veshka që i dhuroi nëna e tij nuk arriti të funksiononte apo pushoi së funksionuari. Dhe Ylber Aliu është ndarë nga jeta, siç tham, i shprehim ngushëllimet natyrisht, kjo është një humbje e madhe dhe tragjedi për familjen në radhë të parë, për tre vogëlushët e tij, për bashkëshorten, i shprehim ngushëllimet, por edhe për miq e koleg, për gjithë ata që e kanë njohur, kanë bashkëpunuar apo dhe kanë dashur Ylber Aliu. Ne do të flasim pak me Alfrim Aliun, i cili është xhaxha i Ylberit. E përshëndesim zoti Alfrim, përshëndetje. Mirësevini në Shqipëria Live dhe natyrisht ngushëllimet në emër të gjithë stafit ton. Kjo është një patjetër një humbje shumë e madhe për të gjithë ju. Kemi gjithashtu edhe Ylli Demaj, këngëtarin dhe kolegun e Ylber Aliut. Përshëndetje Ylli, mirë se vjen. Përshëndetje, mirë se gjej. Donim t'ja dedikoni në fakt këto minuta in memoria me quajmë neve për ta nderuar, për ta kujtuar dhe për ta respektuar figurën e Ylber Aliut. Afrim, natyrisht ju besoj keni qenë më afër vuajtjeve dhe problemeve të tij shëndetësore, por kur ka nisur e gjithë kjo? Po, pikësuar ju falenderoj shumë që keni gjetë kohë dhe ta bëni këtë program edhe ta kujtoni Ylberin. Ylberi ka qenë vitet e fundit, domthonë këto 4 vitet e fundit, ta atë ma shumë në spital se sa në shtëpi. Bujtjet kam fillu që ishë para 4 viteve, domthonë së mundja e veshkëve. Pastaj për fatë keq pas veshkës, pat fatin e keq që ta ketë edhe një tumor në ndërmjet nervit 5-6 syrit gjatë, i cili operua dhe për këtë shkak atje në Turqi. Dhe treta ishte së mundja e zemrës, do më thënë që ju dopsu zemra në kohë, kështu që e fundit ka qenë edhe një intervenim, një operacion në bark para 8 ditë, do më thënë, para një jave, kur edhe në betë në koma dhe nuk u këthuj ma njëtë. Kjo ishte... Pra ju thoni që prej 4 vitesh filluan problemet me veshkën, më pas, po. Faktën si pas informacionve që ne kemi, u vendosë që të bëjë një transplant dhe ishte nëna e ti që i dhuroj veshkën, apo ja? Po, aja dhuroj, po nuk i zgjati shumë ajo, shka që për shka nuk zgjati, nuk i dim asë ne, asë mjeke, dhe më thonë kështë që shumë shpejt e tregova më herët që ndodhi edhe tumori që i kështë në sy, aty në nervat e syve, dhe më thonë kështë që mendimi jonë i gjithë dhe ka qenë që ndoshta ka qenë operimi shumë i shpejt këtë tjetëri, edhe ka ndiku negativisht terapia e syrit me terapinë e veshkve. Qartë, dhe mund ta ketë rënduar gjithë situatën. Afrim, mundet.
Ndërkohë, nuk e di. Ju kishit folur me mjekët, mjekët çfarë thanë pas operacionit? Është një operacion që kohët e fundit, le të themi, ka filluar që të bëhet më shpesh. Po, me mjekët kemi bisedu, më përgjithësi, operacionet kanë shku, si mbas mjekëve, kanë qenë në regull, gjithë shka. Operimi që operim ka qenë, do më thonë, në regull. Pra, çdo gjë, dhurimi i veshkës shkoj shumë mirë, edhe trajtimi më pas i saj, pra çdo gjë ishte nën kontrol. Po, si kontroli, do më thonë, humbi gjithaj nga operacioni i dytë, do më thonë, kjo ishte që i thamë, masi kontroli që ja bënën atje në Turqi, në sy, a i në tërmjet nervit 5-6, syni gjatë, se përshka këse dhe i iku syni këtu, gjithë nga na e majtë këtu, i shkoj edhe nuk mund të më ta leviste. Ata, si mbas mjekve, duhesht e me bo pa tjetër operacionin e syri, do më thonë, edhe u bo operacion në Stambull atje, kurse veshkën e ka bo në Antali atje, dhe kjo ishte gjitha, do më thonë, nuk pat fatë. Në sa kohë bën këto dy operacione? Brenda sa kohëve? O, këtë shumë shpejt, mrena 3 mujve, do më thonë, pa këtë operacione. Po, dy operacionet shumë shpejta, që ndohën, do më thonë, edhe pas ta jertë nga Turqia, jertë të në Shkup, pasi që ne jemi të Shkupit, këtu kemi lindë edhe jemi rritë, edhe vazhdoj këtu me terapijat e këtu, e humbi prap veshkën këtu filloj edhe dializën prap, se pa dializën, do më thonë, ishte pa mundun. Normal. Si duket, si mbas mjekve dhe si mbas gjitha gjasave, pasi që veshka nuk i punoj, kem edhe zemra fillojnë dhe dopsu. Kështu që i fillojnë shumë problemi pasaj në mrena në organet e i verit, shumë. E kuptojnë, pra kanë pasuar njëra pas tjetërës problemet shëndetësore, po a nuk ishte një mundësi për të bërë një tjetër transplant? Pra duke qënë se veshka që duroj nëna e ti nuk funksionon dhe të bëjë një tjetër transplant dhe në base me të minjë, apo nuk ishte dhurues? I kemi mendu të gjithat edhe kemi bisedu edhe me mjekë, mirë po përshkak dializës që e bënte Ilveri, nuk kishte shansa, dhe më nuk mund të me përbalu operacionin tjetër. De facto, mjek në thanë neve se duhet pa tjetër, pas kësaj që ndodhe dhe më edhe një 2 vjetë, bënë pushim, dhe pas taj mund të mendoj nuk e përbalon trupit i, po pas taj për një tjetër transplant. Mirë po, pas asaj doli kjo tjetëra, dhe më zemra, i shkojnë në 20% letëm i punonte. Kështë që nuk patë fatë. Si ishte gjendja e tij shpirtërore? Natyrisht kanë qenë 4 vite të vështira, po sidomos periudha e fundit. Çfarë thoshte Ilveri? Ilveri ka qenë shumë i fortë, shumë e ka dashur jetën. Edhe ata kanë thonë edhe mjekët edhe shoqëria dhe familja, gjithkush e ka njohur, kush e ka pa. Ka luftuar deri në sekondën e fundit, domethënë me një fjalë asnjëherë nuk na ka lënduar neve si familjar, po as shoqërinë. Çdo herë kur e ke pyet si je Ilver, fjala e tij ka qenë i mirë jam, ne përdorim kështu guri i fort, edhe nuk dorëzohem, do të bëhem mirë, çdo herë ka qenë kjo. Vetëm, do më thonë, e fundit ka qenë kjo intervenim që shkoj para 10 ditëve në spital, aty pak si duket më u lodhë, ndoshta kanë qenë edhe shejat e fundit, për atë ka ndoshta ata njerëz që shkojnë në botë, edhe Zoti ja fshon e dinë ndoshta. Pra ishte optimist deri në fund, po thoni? Optimist deri në fund, mirë, po këtu nuk tha jam lodh. Edhe pak ishte edhe frikë, do me thonë, kur mbet atje në spital, kur e ndani. Si është gjendja e nënës së ti? Mustarojmë që dhe ajo ka kaluar, besoj, një situatë vështirë në këto 4 vite, që pas dhurimit veshës edhe dhurim tani. Për nënën s'kam qka flasë, do më ndijet, qdo nënë ma pështirë se për nënat, do më nuk mund të ketë askush të përbalon këtë dhije, edhe prindi, do më edhe baba, po edhe nana. Nuk bëhet fjalë. Duke fillu, pa saj është bashortja që unë e mendoj që ndoshta edhe ma keqë e ka pësu këto, edhe fëmit. Sa vjetë që janë fëmijët, Afrim? Urdo? Sa vjetë që janë fëmijët? Po, dy vajza një djallë, vajza e madhe është 10 vjeqe, e vogle e dyta është 8, edhe djallin e ka, dhe më hanë 3 për 4, kështu që. Pra, nuk është se edhe kuptojnë... Janë të vejgjën. Mirë fillë. Jem, po, jem dvegjel, po, s'kemi që ka bojmë. Kështu ka dosht Zoti, te ne tojmë kështu, edhe ndoshta na gjithë e kemi dosht, unë e shofë, si mbas gjitha gjasave në gjatë gjithë kësoj që e bonëm na vorimin edhe gjitha e që ndodhi, tash që dy dit jemi, kemi pritit, dhe më thonë të njerës që vinë me pa, e ka ndosht gjithë. Mirë po, si duke të Zoti ma shumë se gjithë ne, dhe kështë që ne dhëtë me pranu këtë punë.
Zoti është ai që na jep edhe që na merr. Të flasim pak edhe me yllin. Yllin nuk e di si e njohur me Ylberin. Ju keni bashkëpunuar, keni nuk e di jeni rritur bashk. Pikë së pari, ngushëllimi i familjes Aliu. Ylberin e kam gjoftë si një djalë, si një muzikant që ka qenë i përkrym. Kur kam o lajmin, e kam po nga miku i Afrimi që e kam postu, e kam pritur shumë keq. Edhe më vjen keq për një humbje të tillë, ka qenë i djalë në aspektin shoqëror jashtëzakonshëm, i dashur, për muzikant nuk bëhet fjalë, si ka qenë një ndër muzikantët më të mirë në Shqipëri, ndoshta edhe në Ballkan. Kështu që jam di shumë keq dhe prapë kam shumë emocione se ka qenë. Unë kam bashkëpunuar me ta dhe e kam pas një kongë që e me ka punu. Edhe kur e kam pjëndu kongën, e kam pas një, si të them, kur e kam kry kejt, a thonë shumë mirë, ke këndu bravo, thash unë e kam këndu shumë mirë, thash po ti kur ma ke qëku demon, mu thash ka qenë shumë mirë. Ashtu ka shdo ashtë jeta, prapë thëmë gushlimi familjes, gjithë artistëve, gjithë shokëve, gjithë dashamirës që e kam dashtë, i shala zotë i shpërlën e gjenet. Faleminderit, amin. Patjetër, duke qenë se ne duam edhe ta kujtojmë edhe diçka publikut të mësoj diçka më shumë. Të mësoj diçka më shumë nga marrëdhëniet. Për Ylber Aliun si artist dhe me që përmendë këtë pjesën e incizimit që keni bërë bashkë apo bashkëpunimit, mund t'na tregosh pak më shumë pjesë si ishte ai në punë, momentet që rrini të bashkë? Mund të thash se puna kryesisht në diasporë, pak më shumë e Ylberin, si sa në Kosovës, në Maqedonisë, në Shqipëri. Edhe gjithmonë se kemi shku, ndoshta edhe mosha pak më re unë edhe Ylberi, kështu që a përbojmë këtë kong, apo përbojmë këtë pjesë të muzikës, apo përbojmë diçka tjetër, gjithmonë ka qenë, e ka lyp më shumë se qa ka ekzekutu me saksofon ose me këndim, gjithmonë ka kërku pak më tepër me bo. Mujmë e thonë lirisë se nuk o kënosh me ato, që e lyp ki gjithmonë shumë e më shumë prej muzikës. Duke kërkuar më të mirë. Ka qenë një person i cili ke pasë mundësi shumë e mësu për i tina. Po si person, si ka qenë, si natyrë, ishte një natyrë e qetë, ishte një natyrë me batuta, si ka qenë a i si mikë? Ka qenë jeshtë zakonë shumë. Ka qenë shumë për muzikë, s'po flasë e veqë e thashë, për se përket jetës që kemi atë pjesë se une kam pasë fatin tje me të, ka qenë shumë i afërt, shumë i dashtun, ka qenë person i butë, gjithmonë ka qenë ashtu i hareshëm, i buzëqeshur, shumë pozitiv, edhe i dashtur për gjithë. Nuk e di kur, Ylli, kur keni komunikuar për herë të fundit, nëse kishte ndonjë projekt në dorë, nëse, do më thënë, po pavarësisht gjendjes së ti, tentoj të punon të diçka, ose do më po kryon të diçka? Ndoshta e ka me Afrimi kemi qenë jashtë shtetit kur kemi bisedu, klasone kur kam bisedu e në fundit me të në video, po e kam përcjellë në Instagram kove të fundit kur ishte me smundin me që thëmë njeve me telashët e veta edhe hinte në Instagram edhe këndon të live për adhërust e për gjithë shokët e vetë. Dhe të thët e ka dosh të shumë jetën sa që edhe në telashët e problemet e veta prapë e ka shfaq shpirtin e parë që ka post. Dhe më thënë, vazhdon të këndon të edhe pse ishte me problemet shëndetësore, dhe më thënë, besoj e shion të shumë këtë pjesë, e knasht e flasë shpirtrisht. E knasht e vetën, e knasht e dhe neve. Ka qenë jashtë zakon shumë Ylberin. Afrim, në ato ditët kur ke patur do të mundësi edhe të atakosh, apo të flasër diçka me të, do shta edhe disa ditë më përpara, apo disa kohë më përpara, kishte diçka që do ndë të komunikonte, apo një amanet, apo diçka që do ndë të afliste? Në vedi kjo e thash maherët në tjelim që Ylberi me të vërtet. Unë që Afrim posë që e kam posë njëv gjelvdojt, unë e kam posë edhe kolegë, po edhe kam posë edhe në zansë, pasi që të më thonë klarinetin edhe saksafonin, ja kam su unë, kurse këndimin që ja ka thonë natyra edhe ati ndoshta gjithë kujtë, po me të vërtet ka qenë i veçantë. Erën e fundit të më thonë ka qenë para tre javë, ndoshta, kam qenë këtu në shku, që jemi taku, edhe ma ndaj shkova në Zvicër, unë e pasi e të atje. Qartë. Ndoj një nga fëmijët, ndoshta, ka marrë diçka nga talenti ti, nga muzika, si duhe në dhe? Fëmijët, do më thonë, përshka këse janë dhe gjelende,
Djalin e ka shumë të vogël, vajza do 10 vjeç dhe tjetra është 8. Ne si familje, kështu si familja Aliu, në përgjithësi kemi qenë, domthonë edhe jemi gjithë muzikant, mund ta them kështu talent. Kemi pos Ylberit është edhe djali i është edhe djali Beqiri, domthonë i vllau tim që këndoi bashkë në Beqa, është edhe Argjend Aliu, i cili është tash për momentin aktuel shumë si këngëtar. E kemi edhe Nasirin, gjithashtu edhe Gjeli Beqës që është talent me muzikë, po e kam edhe unë djalin Kleronin, Roni. Një, fis, jo një familje, po një fis artist është duhet të një fis mund të themi, mund të themi edhe ashtu po. Doja ta përshëndesja dhe ti. Edhe Ilberi, po. Jo, të vetëm do të them këtë. Po, ta përmendoj që Ilberi, kove të fundit, javët e fundit, mujtë e fundit, ose vitet, këto 3-4 vitet e fundit, kanë qenë, si e tha dhe Ylli Majrët, çdo herë ka mendu për gjithë ne, për gjithë kolegët, të bëndë diçka, do më thonë, ka qenë entuziast, ka qenë punëtor, që ndoshta, ta them edhe unë e kështu personalisht, me mu ka qenë dalimi aty që ai ka qenë shumë, shumë ma punëtor se unë. Unë e kam posë, ndoshta talentin, pa i ka posë dyat, edhe talentin, edhe punëtor, edhe bashkëpunimi i ti ka qenë me gjithë kolegët, kudo që janë gjitha treva shqiptare, po mos flas edhe ma gjersisht, do me thonë, duke hy edhe nga pjesat jetë, edhe me Rom, po edhe me Macedon, po edhe me Bulgare, edhe me Turqi, ka posë kontakte shumë mira dhe ka bashkëpunu me gjithë. E kuptoj. Jo, doja ta përshëndesja Yllin dhe ti thoja faleminderit, faleminderit Ylli për këtë lidhje. Faleminderit juve, edhe një ngushëllim me gjithë shokëve, familjes Saliu edhe gjithë ata që kanë djoftë Ylberin. Ngushëllim. Faleminderit Ylli. Faleminderit Ylli. Pas pak do kemi mundësi të flasim edhe me një koleg tjetër, por edhe diçka afrim. Mendon që i mbeti ndonjë peng, nuk e di sa folët në ditët e fundit me të. I mbeti ndonjë peng? Ndoshta shumë nga ato, po nuk ta thash, nuk e di, nuk ka thonë kështu ndonjë me fiksu ndo një peng, do më thonën, unë të fundit që kam bisedu me atë, ka qenë për mes telefonit, një këngë të cilën e ka bo tash mas, do më së fundmi me, e ka planifiku që ta këndon, a e ka këndu de facto, me këngëtarin edhe shokun ton, kolegun ton i cilë jetën në Amerikë, Sunaj Saralqi, edhe ajo këngë është përfundu nga ona Ilberit, këndimi edhe gjithë, ta shpiritet vetëm Sunoj të abonat këndim, po nuk e di Sunoj dhe të vendosë ato me sigurisë që dhe të bënë me atë kongën. Pra është registruar, por nuk është publikuar. Në më thëmë basë është në fazë për punimi e orkestrimi dhe pritet që tashmë kolegu i ti ta publikojë. Pritet edhe këndimi i Sunoj, pas taj e kanë ata kanë pas plan edhe videoklipim, mirë po tash dhe të vendosim ati që dhe të bënë bashkë me Sunoj. Qartë, ka patur dhe projektet tjera që ka dashur afrim që ti publikojë? Apo projekte, zakonisht artistët punojnë disa prej tyre dhe i lënë në studio dhe mund t'i nxjerrin her pas here. Ka patur projekte tjera të tilla? Ky mund të ketë qenë i fundit për ta publikuar. Shumë ka pas Ylberi, unë shpresoj që me siguri me kohë tash do të punoj unë në ato çështje, domethënë do t'i zbulojmë çka ka bo, se ka bo shumë projekte. Jo vetëm për neve, ka bo edhe për mund, për vlonë, do më thonë, si agjallar, si jemi, po ka bo edhe për gjithë, edhe si duket ka shumë projekte në studion e ti, në telefonin e ti, ku a i vënd të gjithë do të ditë nga një dishka të rejë, edhe gjithmonë e ka mendu, do më thonë, për kënd të abonë, përshka se ka njoftë muzikën, besoj që shumë mirë, dhe kongë që i bënd të për stilin e gjithdo këngëtarit, din të ta veçonte. Kjo është për këtë, kjo është për këtë, kjo është për këtë dhe kështu. Pra, ka projekte të cilat ju mund t'i punoni dhe mund t'i publikoni më vonë. Po, po, me siguri. Edhe në kujtim të ti, edhe ndoshta artistë të ndryshëm të cilat mund bëhen bashkë edhe mund t'i këndojnë këto këngë, nëse ai mund të ketë lënë diçka ende të papërfunduar. Patjetër, se kalon me vërtet shumë projekte të mira që i kam dëgjuar unë vetëm si demo, domethënë, i që i kam mbaruar, demo çdo telefonatën e parë ka bëte unë, pa marrë parasysh në çfarë orë, në çfarë do kohe. Është lajmëru X farit e unë edhe më ka pyetur mua çfarë mendimi kam unë për atë këngë dhe pa dyshim që s'kam pas asnjëherë, besoni që nuk kam pas dyshim në Ylberin se e ka punu shumë bukur çdo herë një këngë nëse ka punu ai. Ka patur dhe ndonjë reagim, jam kurioz nëse mundesh apo ka patur një reagim, një diskutim për ndoshta një vlerësim ceremonial nga përfaqësuesit apo drejtuesit
atje tek ju, për Ilberin, për çfarë mund t'i ketë dhënë ai muzikës edhe artit? Edhe mendon që do të ishte e drejtë të bëhej një gjë e tillë? Po, unë shpresoj që me siguri do ta bëjmë këtë punë edhe këto institucionet tona në Maqedoni ku jemi ne, në Maqedoninë e Veriut. Po besoj që edhe në Kosovë, për shkak se ajo si duket shifet edhe këto dy ditë që kemi na të pamë deri tash, mund ta them që çdo koleg nga Kosova, nga Maqedonia, nga Shqipëria dhe nga Lugina e Preshevës kanë ardhur, edhe shpresoj që do ta bën, do të merr iniciativë dikush. Ndoshta prej nga ana jon si axhallar, unë edhe Besha që jemi, domethënë axhallar të Ilberit, ndoshta nuk na takon, po unë besoj që do t'ia lënë dorë këto, domethënë duke filluar prej Ministrisë së Kulturës. Edhe deri tek i fundit që do ta bojnë atë punë. Do bëhet diçka për Ilberin që e ka bë me merit edhe meriton. Patjetër. Dhe urojmë. Afrim edhe diçka, natyrisht këngëtarët, artistët, gjën që kanë më të shtrenjtë janë duar trokitjet e publikut, entuziazmi njerëzve që mezi pret kur këndojnë. Edhe duke qenë se Ilberi lëvizte Kosovë, Maqedoni, Shqipëri, u përmend edhe diaspor, ku e kishte, domethënë atë pikën e dobët, zemrën domethënë, që donte më shumë të jepte koncerte dhe që kënaqej më shumë. Pa, ajo shkon çdo herë kështu, pasi që ne jemi këtu Shkupian, normalisht që Shkupi ka qenë qyteti, dhe më në një vend lindja e ti edhe jonja. Mirë po, për fatë mirë ne kemi pas adhërus, si une, si Beqa, po edhe Ilberi, dhe më në gjithë treva shqiptare, edhe nuk mui me haru asë njerë, dhe më edhe një takim, një mbramje, një neje që kemi pas në Tiranë, pasi që edhe unë kam bashkunu shumë me kolegë prej Tiranës, ati prej gjithë Shqipërisë, më sta them, nuk mund më ndalu, po shumisa kanë qenë nga Tirana, ku kemi bon ne e kështu private, me të vërtet e ka dashtë edhe stilin e kongës si këndohet në Shqipëri, edhe ka këndu shumë bukur edhe atë stil, dhe më thonë nuk ka qenë i fiksum vetëm në një drejtim, që mund në një stil të kongës. Qartë, ka eksperimentuar. Kjo ka qenë përparësia e ti, që me të vërtet ka njohët gjitha zhanët e muzikës, dhe më thonë nuk ka qenë vetëm i drejtum në populore ose në këtë stilin tonë, këtu që jemi në Maqedoninë e Veriut, ose të Kosovarëve, ose të Luginës, ose të Qamëri. Po gjithat i ka prek nga pak. I ka prekur nga pak. Edhe i ka dit shumë bukur, shumë mirë ka dit me interpretu. Nuk dua të mërzi, se natyrisht është situatë vështirë, por kemi në ekran, në fakt, një nga statuset e ti, Zoti mos ja mundsoft as kujt me ardhë në spitalet tona të shtetit, thot katastrofe madhe. Po. Është bërë në 8 qershor. Doja t'i pyes se dëmëdhën, kjo është një fakt, një shprej që e përdorim edhe ne në Shqipëri për fatkeq, dëmëdhën, mos të bëf zoti për spital, se gjëndja e spitaleve tona shtetërore për fatkeq lë shumë për të dëshiruar. Sho që është e njëta situatë edhe në Maqedoninë e Veriut? Po, unë besoj që kjo është, jo vetëm në Maqedoninë e Shqipëri, kjo është në Balkan, unë të tregova që unë jetoj në Zvicër, që 30 vitet, plota, edhe dëmëdhën, në Evropë, në Skandinavi, në Amerikë, në Australi, kam qenë. Nuk kam pa spitale, do më thonë, me kushte ma të fështira se në Balkan këtu, në përgjësi. Nuk du ta veqe vetëm Maqedoninë, Shqipërinë edhe Kosova. Edhe pse kam fillu, zhvillohen edhe këtu, kam fillu edhe këtu përparohet me në ato aspekte dhe medicina. Mirë po, këj ka qenë momentet e fundit të në spitalin e shtetit këtu në Shkup. E si duket shteti, është shumë largë asaj që duhet tje, dëmëhën, me spitalet, me kushtet mrena që jënë, që une isha, dëmëhën, dy ditë para se me ndru jetit biri, isha atje, u mundova ta që ta shofë, po nuk më lejon, ishte në intenzivë aty ku nuk mund është me i, përveç bashkëshortës ti, shpresës, dhe kështu që, me të vërtet është, ne përdorim gjuna, më katë është me hynë në këta spitale, une thamë kështu, do të mbaroj me kaq se, dhe më dhonë, në spital, në Balkan, ku do të qoftë, edhe njeri ju i shnosh, po t'ju në mrena, do të deli se murë. Në kuptoj, afrim... Në flasë vetëm për shtetit, se privat kemë dim gjithë që jenë regullujen. Ne ju falenderojmë shumë për kohën edhe njerë ngushëllime. U përpoqëm në këto pak minuta të kujtojmë edhe të respektojmë pak gjithë qëfar a i ka dhënë në këto vite.
Ju falenderit shumë edhe juve që gjithet ko, dhe Zotë ju shpërbleft. Falenderit edhe njëra frim. Pun të marë. Të shkojmë në publicitet e mbyllim këtë pjesë të parë, kushtuar Ylber Aliut, një ndarje kaq e parakohshme nga jeta e këtij artisti, artistit shqiptar në Maqedoninë e Veriut. Rikthehemi pas pak, bëjmë një diskutim për sa i përket tregut të punës, profesionet më të mirë paguara apo ato që synohen më shumë, ato që kërkohen më shumë. Pas pak.